It's like strawberries on a summer evening. Vera vjen gjithmonë e nxehtë, por me ide të freskët ambi modën dhe trendet. Nëse jeni duke kërkuar të bëni një ndryshim në lukun tuaj, por ende nuk e dini se çfarë është, Gjensila Myrtezaj, Kida dhe Dafina Zeqiri e kanë gjetur zgjidhjen. Balluket. Këtë verë shumë nga vajzat tona të preferuara të ekranit dhe videoklipeve kanë zgjedhur të presin balluke dhe me të vërtetë ngjajnë shkëlqyer. Një ndër to është këngëtarja bukuroshe Gjensila Myrtezaj. Det nat mu ke bo varsi. Ai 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 porki. Et spak mos ende me pri. Ballukeve nuk i ka rezistuar as Kida, pasi në videoklipin e saj të fundit dale në bashkëpunim me Ledri Vulën dhe Butrindin, shfaqet me to dhe ngjan super cool. Oh la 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 la. Apo ma thuaj një fjalë se tim kale. Edhe talentuara Dafina Zeqiri, e cila shumë shpesh eksperimenton me lukun e saj, provoi balluket dhe ishim të sigurt që do të ngjante një yll i vërtet. Një tjetër trend i cili ka çmendur VIP-at tan këtë verë është kombinimi bombastik i bluzë dhe jeshiles. Sara Hoxha zgjodhi pikërisht këtë kombinim për të festuar ditëlindjen e të dashurit të saj Ledri Vula dhe tërhoqi të gjithë vëmendjen e asaj nate. Në linjën e saj të re me rroba banje, Lori Hoxha ka kombinuar blum dhe jeshile në mënyrën më verore dhe të freskët, ndërsa edhe blogerja Sara Berisha nuk i ka shpëtuar këtij kombinimi veror. Doni të dilni për një girls night dhe nuk e dini si ti rregulloni flokët? Atëherë, provoni ngërshetat. Këngëtarja Dhurata Dora në klipin e saj të fundit Mi Amor, në bashkëpunim me Noizin, është shfaqur me gërsheta dhe nuk mund të ngjante më bukur. Gërshetat për këtë verë kanë zgjedhur edhe dy motrat bukuroshe, Megi dhe Ina Pujani. A nuk është një ide perfekte edhe për një ditë plazhi? Tani që të gjitha jemi të nxirra nga dielli dhe temperaturat janë të larta, ngjyra roz do të ishte një perfeksion mbi trupin tuaj. Me taka floriri dhe një buzëqeshje, moderatorja Chiara Tito ka zgjedhur të vesh një fustan tepër interesant në ngjyrën e verës, rozën. Duket se vajzat e ekranit e adhurojnë rozën pasi këtë ngjyrë bomb kanë zgjedhur edhe ëmbla Fioralba Ponari dhe Alessia Bami. Me format e trupit perfekte, edhe Gjensila Myrtezaj ka mahnitur fansat me fustanin e saj ngjyrë rozë. Guxoni pak më shumë këtë verë, ndryshoni lukun dhe provoni kombinimet më të çmendura. Kjo është vera juaj.